Pas protestës të së hënës, kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha ka paralajmëruar kryeministrin Edi Rama që të pranojë ngritjen e qeverisë teknike ose do të ketë ashpërsinë të aksionit opozitar. Në konferencën për mediat, Berisha tha se deri në plotësimin e kërkesave të Partisë Demokratike, mosbindja civile do të vijojë, por pa deklaruar se kur do të jetë protesta e radhës. Për Edi Ramën kam një thirrje. Rrego sa je në kohë. Pse ke frikë Edi Rama? Kur mendon se fiton, pse nuk krijon qeverinë teknike? Të bëj thirrje edhe një herë, krijo qeverinë teknike, sepse javët që vijnë, mosbindja civile do të çmontojë narkoshtetin tënd. Nëse nuk realizohet ngritja e qeverisë teknike, Berisha tregoi të gjithë skenarët që ka Partia Demokratike si opsion për të bërë presion qeverisë Rama. Mosbindja ka shumë forma. Kemi ngujime përpara, kemi greva, kemi bllokime permanente rrugësh, kemi 77 mënyra për mosbindje civile. Mendohu mirë Edi Rama, se shpejtin mosbindje do ke Shkodrën, pastaj Durrësin, Vlorën, Kuksin, Tepelenën, Lezhën e kështu me radhë mbar Shqipërinë. Pavarësisht nëse do të ketë sukses apo jo aksioni opozitës, kryedemokrati thotë se bojkoti i zgjedhjeve të ardhshme nuk është një opsion për Partinë Demokratike. Kur ta harroj kush se bojkotojmë, se kjo do thotë ti bësh dhurat narkodiktatorit, pa dhurat s'ja bëjmë kurrë. Por teksa ishte duke folur online për aksionin e opozitës, lidhja e tij u ndërpre. Partia Demokratike akuzojnë kompaninë e internetit se ka ndërprerë qëllimisht internetin në banesën e Berishës për të ndërprerë para kohe konferencën e kryedemokratit.